Prit pak, prit. Mendoj se është llogaria numër 330. Por ai thot se nuk është ashtu. A di që ti? E po nga ta di un. Ti merresh me atë punë vazhdimisht. Un për vete as nuk di që ta përdor. Ju falenderit. Kjo duhet të mbetet mes nesh. Është çështje jetë apo vdekje. Do telefonoj. Oh, zot, zot. Un mendoja se numri i llogarisë tënde është 330. Si do ta dim tani se cili është? Kërkoj para se i menit. Më parë do të vdes se sa të bëj ata. Edhe ashtu është i gjithë faji im. Vetë do të rregulloj çdo gjë. Nuk do të kërkoj para nga askush. Nuk dua ndihmë nga askush. Vetë do të zgjidh problemet. Nën. Çfarë bën këtu? Unë e thirra. Dua ta kem parasysh. Nuk dua që ti ndodh diçka. Le të qëndroj në dhomë mos shëtis vërdall. Është më i sigurt. Këtu ka 300.000 dolar. Do të thotë se si ke prishur të gjithë, të lutem. Daj më leo që unë të qoj parat. Të lutem. As në ëndër. Ti mos unë katro, të lutem. Qëndro sa më larg, të lutem, birim. Dhe pastaj do të shkojmë në Gjermani bashk. Në, unë nuk shkoj. Unë duhet të martohem me Zeynepën. A nuk kupton? Çka po flet vreti? Ti mendon se ata janë budallëj? Mendon t'u hedhësh? Kur nuk do të pajtohen me këtë punë, bindu birin. Unë duhet të martohem atë. Me vërtet duhet të martohem. Pas çdo gjëje që ndodhi, Sejmeni me siguri do e zbuloj këtë gjë. Çfarë i ke bër vajzës ti kafsh, ha? Lëshom. Do duan Sejmeni do më lusë të martohem me princeshën e tij. Do të shohim nëse do jetë kaq arrogant ai. Do të shohim pastaj. Tani unë do ta turproj atë. Dhe pastaj le të vinë e të lusin ty. Ty le të lusin. Unë vendosa që të martohem me të, nën. Ës sikur të mos kisha lindur kur ti kafsh. I poster. Mbyllini të gjitha dyert që nuk përdoren. Mos lëni asgjë të hapur. Memo. Ti mbi këqil çdo gjë. Hajdar, ti mbi këqil çdo gjë lart, kuptove? Pa merak, Bekir, nuk do të lëshoj as të hyj, as të dal, as njeri. Ju siguroj se do jem garancë për këtë. Hajde, hajde. Baba, pse bën kështu? Ti thua sikur dikush do të hyjë në këtë shtëpi. Ka shans. Kemi ushtri tek dera. E pam se si ishte. Mos më mërzit, askush nuk hyn këtu. Ashtu është, ndonjëherë ka erdhë, ndonjëherë gjamon. Me rëndësi është të mos fundosemi ne. Hajde, bir, kujdesu për veten. Kjo s'ka për të ndodhur. Çdo gjë do të rregullohet. Vetëm ti mos të ndodh asgjë. Po sikur të ndodh diçka duke kërkuar fëmijën e dikujt tjetër. Nëse duhet, le të ndodh. Nëse ty të rëmbente dikush, se i meni do e bënte të njëjtën gjë për ty, budalla. Mbushu me mend. E kush do të më rëmbente mua? Ne nuk kemi para. Kujt i duhem unë? Aman, aman. Vetëm ti bëhe i pasur, pastaj edhe fëmijën të do ta rëmbejnë. Apo jo, Bekir? Ashtu është. Ti nga dita në ditë bëhesh më i çuditshëm, Memo. O zot, o zot. A mos po gënjej? I është qetësuar shumë, apo jo? Nuk dua të kem punë me ata njerëz. Mjaft më, nuk mund të duroj. Janë të mërzitshëm. Asgjë tjetër. Shikoj, aman, nuk jam e dashuruar me Sejmenin. Sot u përpoqën të ma impononin atë, por... Mos të ka thënë diçka Bahari? Po, do që të më doboj për këtu. Më tha se ti po më shfrytëzon mua. Do që të përfitosh nga unë. Dhe çfarë i theti? Ishte shumë e zemëruar. Më tha se këtu nuk është vendi im. Gjithashtu më tha se jam e dashuruar me Sejmenin. O, zot. Edhe? E pyeta se çfarë do të bënte ajo. Në fillim mendova që të iki. Por tani mendoj që dua të qëndroj këtu dhe që t'i krijoj asaj më shumë probleme. Nuk besoj se do të mund të durosh. A do të vëm bast? Ata nuk na duan neve këtu. Dilara më pa derisa po bisedoja me Baharin. Gratë janë të gjitha kundër nesh. Gjitha.
Sejmeni nuk do të më lërë të shkoj. Ai do të bëj të kundërtën, sepse grati bëjnë presion atij. Nëse janë kaq budallaçka, edhe më tej do ta bëjnë këtë gjë. Jam e sigurt. Nuk e kuptoj këto femra pse bëjnë kështu. Dyshoj se janë kaq budallaçe. Të gjitha, veçanërisht gruaja e tij. Vetëm një prej tyre është e mençur. Digjile, duhet të kemi kujdes për saj. Çfarë ndodhi me Uralin? Ishte i çuditshëm në telefon. Tha se po kthehej në shtëpi. Nuk e kuptova sjelljen e tij. Undam, nuk mundem më. Nuk është mirë lidhja jonë. Ndërton me dikë një lidhje, mendon se çdo gjë është në rregull, edhe pastaj dal ngadalë, hapen me njëri tjetrin, i ndani gjërat së bashku. Dhe kur mendon se keni gjetur njëri tjetrin, në zemër e kupton se ato dyert janë mbyllur për ty, përgjithmonë. Për fat keq, kjo është jeta jonë. Je e sigurt se nuk qëndron dikush në mes jush? Jam e sigurt, Jaman. Kur më nuk do të dashurohem me askën që i përket dikujt tjetër. Asnjëherë. Ndoshta. E di se je shumë krenare. Nuk duhet ma të rëgosh mua këtë se i kam qartë. Nuk dua që askush të më shfrytëzoj. Gjithmonë kam ndjerë keqardhje për njerëzit që i shfrytëzojnë. Ndjej neveri për këtë fakt. Por se ti do të qëndrosh këtu? Në Amerikë fitohet dy fishin e kësaj këtu. Por unë e dua këtë vend. Të thola çorba gjesh. Sa po e përgadita? Edhe për vajzën kam sjell shishe. Rovsh dizhle. Ai, si pambuk është. A mund t'ja japun shishen? Edhe ti haje çorbën ndërkohë. Derisa është ngrohtë, normal, mos të ftohet. Ma jep. Eja bukur roshe. Eja. Ja edhe ushqimi ytë. Hajde, pije të gjithë. Hajde. Nuk të pëlqeu? Jo, Digjile, nuk jam mirë. Jam shumë e shqetësuar për Zelihan. Kur e mendoj se sa vajza është e friksuar. Ajo është e fort. Me siguri nuk është friguar. Jam e sigurt në këtë gjë. Ajo ka kaluar edhe gjëra më të këqija se kjo. E nga e di ti që është kaq e fort? Kur ishte e vogël, i kam hedhur erëza shumë të forta në shishe. Prandaj, ajo nuk ka frikë nga asgjë. Është bërë fort sigure. Çfarë erëza? Erëza kundër emocionit të tepërt, frikës dhe shqetësimit. Zonja Sumbyl gjithashtu e di. Prit pak, më s'ka ndonjë gjë në atë shishe. Hajde thuaj tani. A, nuk do ta bëj atë pa provimin tuaj, zoj. Në dhomën e saj kam varur vetëm një çese livande. Të vjera mirë. Për Dilarën nuk mund të gjesh diçka që ta shërojmë. Kam gjetur normal. Fal erzave të mia të çmendura, tani filloi të shfaqet edhe mes njerëzve. Ma beso, nuk e kam as pak problem këtë gjë. Por, e rëzat ndihmojnë deri në një farë kufiri normalisht. Për gjërat e tjera, nevojitër mashku. E vërtet, meshkujt mund të ndihmojnë shumë, sigurisht që mund të ndihmojnë. Pa tjetër. Herhajer, pse po qeshni kaq shumë? A mund të di edhe unë? E po fliste gjëra koti, Digjle. Është vërtet e çmendur. Dilara si është? Më në fund e zure gjumi. Le të pushoj pak edhe kjo. Ju pse nuk shtrijeni pak? Kush e di sa kohë do të presim? Nuk mundemi. Sa po i mbyll syt ajo më del përpara. Kush e di se si është? Me siguri është shumë e friksuar. Shiko, këto janë si të saj. Dhe si dy vini emrin? Kush janë këta njerëz, Zarife? Ndoshta janë turistë.
Gjysh, të lutem, mos më jep të këta njerëz të frikshëm. Të lutem. Përshëndetje, gjysh. Edhe ty, bir. Në ka humbur një vajzë. Mos ndoshta e keni parë diku, ose ka kaluar këtu? Jo, se kam parë fëmijën. Çfarë kërkon një fëmijë këtu në këtë kohë të ftohtë? A nuk ka ardhur askush tek ju në mëngjes? Në mëngjes nuk ishim në shtëpi. Dy ditë ishim tek vajza. Sapo jemi kthyer sot dhe nuk kemi parë asgjë. Ti jesh i bindur në këtë. Si je, gjyshe? Mirë, bir, mirë. Nëse doni hyni. Jo, rovsh, po nxitojmë sepse duhet të gjejmë diçka. Pa qifat. Hajde miru pafshim. Rovsh, gjysh. Shkojmë. Ikën, hajde dil. Heja këtu pak. Pse këta njerëz të kërkojnë ty? Na thuaj të vërtetën, se për ndryshe do të dënojmë, a? Ata më rëmbyen, dhe unë pasta ika prej tyre. E si quhet babajt? Nuk kam baba, daja ime ka jem në Sejmen. Sejmen kuzhinjeri? Ti e di sa i nuk kam bes. Ku e di? Ndoshta është hutuar. Je i sigurt? Po, gjysh. Mirë, të ulemi të ham, hajde. Hajde. Ma ndihmo të shtrojmë tryezën, zënjushe e vogël. Mirë. Lëre vajzën, nuk e shesë është lodhur? Do të kemi problem për shkak të kësaj, hasbi. Do të shohim kur të shërohet. Të lëmë të qetë tani. Ishte e shishme. A mund ta marr një banane për Rizain, Hajrie? Edhe Bekiri do të çorp. Se cili është fshehur dikun? A nuk mund të mblidhemi të gjithë dhe të hani këtu? Nuk është ky shërbim në dhomë për ju. Mirë, do t'ja them këtë vlla Bekirit. Unë do t'a gjoj. E, askush nuk hasi që duhet. Sali, hajde ha, hajde. Akoma është herët. Ku është Fatma? Po kujdeset për Dilarën. Kështu tha zonja së mbyll. Qoj për të ngrënë edhe Fatmas. Lëre t'i lere. Unë do t'i qoj. Më lërë mua t'i qoj. Edhe ashtu do shkoj tek Bekiri. Unë do të qoj thash se për ndryshe çdo gjë do të derdhësh. Lere, unë do t'i qoj. Kur binte e borë në shkonim në liqen. Po, këtë vit nuk mund të shonim. Ishte bukur. Në Stambol më sigurit kur nuk bie e borë. Bie, por shkrijet shpejt. Kjo më mungon shumë. Edhe mua. Sikur të mund të luanim e borë. Derisa të ngrinim nga i ftohti. Dhe të shkundim borën nga gjupat kur do të ktheheshim në shtëpi. Ti haje dajak nga nëna jote, kur ti deshe të më godisje me topa bore bluzën. Edhe ti më godisje me borë në pantalona. Turp të kesh. E kush duhet të ke turp? Asi kur të ishim prap fëmi. Mund të ishim gjithë kohën bashk. Nuk do ndjesha ka që vetëmuar. Po ti ke shumë shoqe. Dhe shpesh del. Ke të dashur. Se ndjeshe vetëmuar? Nuk e di. Me sa duke çdo gjë e bëj gabim. Sigur kam nevoj për aprovimin tënd. Kur isha fëmi, kishim parandjenin se kur nuk bëja gabime. Por ti më braktisa. Ti më le mua. Shkojmë atë tipin tjetër. Ke të drejtë.
Mos të ka bërë ndonjë gjë të keqe. Çka ndodhi? Mos e ke gjetur në krevat me dikat tjetër? Jo. Mos ma vini re sikur nuk jam këtu. Njësoj sikur nuk je, Dizhle, por me sa duket këtu je. Me njëherë po dalun. A mos e ndëgjo, Dizhle. Në rregull. Thuaj atëherë atë, që dhe ai ta di. Ju ndëgjova nga Ritalia. Me këtë mund të dëgjojmë gjithçka. Do vendosim edhe një. Edhe këtu do e vendosim një në çantë. Do të marrim sinjal prej këtu dhe gjithçka do dëgjojmë. Duhet ta di që nuk do ndërhyni derisa Zeliaja të jetë e sigurt. Nuk do të ta bëj atë. Por nëse do zgjas më shumë se një orë, aparati nuk do të dërgojë sinjal më. Por nëse ndërhyni, mund të lëndojnë vajzën pastaj. Lere le të hyjë në fillim me parat, pastaj ju hyni më njerë pas ti. Më lini mua këtë operacion të drejtoj. Ju bëjeni atë që ju them unë dhe gjithë shka do tjetë në regu. Dua siguri për shkak të vajzës, por të mos ishte për këtë, ne tashmë do të kishim intervenuar. Të jeni të sigurt për këtë. Dua që ta kapni dhe ta merrni në pyetje. Lërja këtë policis, në rastin tuaj unë do t'ia dorëzoj armët policis. Vetëm pak. Po t'isha në vendin tuaj, zdo shkoja me pistolet. Nëse ata vëren këtë, zdo të përfundojmë mirë. Pikërisht, po armë do të mund të jetë rrezikshme. Do të friksohet dhe do t'a vras Alion. Është shumë rrezikshme. Si mund të jemi të sigurt se ti nuk do e vrasësh atë? Mund të jesh. Por derisa vajzat do jetë në vend të sigurt, të betohem se nuk do t'a vras atë. Unë do ju informoj, zoti Ali. Cili është fjalë kalimi? Zeliha, a je uritur? Një moment, vetë pak. Çfarë është kjo tani? Po! Erdi zonja Kader, vëlla Bekir. Nuk mund të qëndroja vetëm në shtëpi. Si janë ato? Çfarë bëjnë? Ç'të bëjmë? S'kemi çfarë të bëjmë. Zonja Zimbyl është në dhomë. Zeynepja do të dërgoj të ajo. Eja, teta Kader. Zeynep? Urdhëroni, teta Kader? Bi, mund më konsiderosh si nënën tënde. E di se çfarë ndodhi. Kur nuk e kam dashur këtë. Por kështu ndodhi. Nëse ti pranon, do të vim të të kërkojmë. Gjithmonë do të kesh vend në zemra tona. Mos u shqetëso, bija ime. Do të jem gjithmonë pranë teje. Mos u shqetëso, të lutem. Ai, çfarë ndodhi? Ti qenë ke Kader? Çfarë ka Zeynep? Ira gota nga dora. Asa nga thët është. Hyr, mos rijasht. Kafshë vërtet. O, Bi, pse nuk e ngrënë në ti asgjë? Nuk në gjihë mirë. Pi pra pak jogurt? Nuk dua. Bi, shko shtriu atje, hajde ngriu. Zarife, si dhe bëtë njën? Kjo përsëri ka temperaturë, Zarife. Do t'a bëj qaj, asaj, do t'i bëj qaj që t'a ullë temperaturën. Pastaj do t'i jetë mirë. Hajde, shtriu, Mirbi. Shtriu këtu. Thank you.
Vlabekir! Mamiçka, po ndodh! Vlabekir! Mregull, mregull. Vlabekir, ndalo! Ndalo! Çfarë ka, vajz? Heja këtu. A nuk është ajo kish? Këtu kam mbi 2000 kisha. Nuk pe diçka tjetër? Po thuaj se të gjitha kishat këtu janë rënoja, e din këtë? Kështu, si një fshat i braktisur dukeshte. Fshat i braktisur. Ku nuk ka as njeri? Mirë, do e kontrolloj unë. Mbyll derën. Çfarë ka, baba? Asgjë. Edhe pak edhe nuk do të kesh më temperatur. Ktheu në anën tjetër bi. O, sa varë se e bukur, shiko. A ta heqim këta, ha? Ja, kështu. Prit. Hiqe, tash heqim. Qfar shkruan, thua këtu bi? A zbi, shife këtë qfar shkruan. Zeliha Hamzaoglu. Konaku Jagës. A nuk u dogja i konak? Ali u duhet të marrë vesh që vajza u ka ikur. Edhe ato sa më shpejt. Atëherë nuk do të vi dhe ne do të jemi në rrezik. E kur do të vi, Aliu? Duhet t'i tregojmë. Mos u shqetëso ti. Rri rehat. Në rregull? Po, por duhet të jesh shumë e kujdesshme. Mos është kthyer vajza në shtëpi. Për çdo rast do të presim deri në orën 4. A jeni gati ju? Keni kujdes, përgatituni mirë. Aj, duhet të presim edhe 10 minuta. Ku është Zejnepi? Thuaj të vi këtu. Le të vi në mesin ton. Dilara akoma po fle. Fatma, shko ta kontrollosh ti. Unë po shkoj të Dilara. Dilara është në kuzhinë. Zejnep, zonja zëmbyllë do që të zbrejsë është poshtë. A më dëgjonë? A, çfarë ndodhi, shpirt? Mos çaj. Tani kam për të kthyer në shtëpi. E jam me mua. Un kam baruar Hajria. Nuk mund të shfaqem maskund. Ai kafsha mua më përdhunoi. Dhe ato u tregoi të gjithëve. Të gjithë e din këtë punë tani kafsha. Tani ti duhet të bëhesh e fort. Hajde, shiko tani.
Hajde të shkojmë brenda. Nuk duhet të qëndrosh vetëm këtu. Hajde, hajde. Çfarë po bën atje Hajrie? Hajde foto brenda. Ja, po hy. Zeynep po vjen zonjë. E sa është ora? Edhe 5 minuta. Në nuk duhet pa tjetër të shkoj në toalet. Ma jep mua shpirtin tim. Duhet të shkosh tek Zeynepja. Ajo është shumë e hutuar. Mos të ta kuptoj njeri. E ja këndej motër. Çfarë kanë ato të dyja? Nuk e di, më duke duhet të shkoj në toalet. Me siguri të dyja do ta bëjnë te dhoma e Zeynepës.